Do të jetë interesant me po duelin Jamal me Kunde, që luajnë te Barcelona. Po, se janë dytë që luajnë te Barcelona dhe pikërisht këtu 90 minutë. Kjo ndeshje i përboll ata mes vete. Les kënë i luajnë Williams, nuk ka... Po mirë, tash mundet, ka pos rose që është ndërru, Jamal. Që këja dhe tutën ati mirë, se nga ka pas... Edhe Williams është në Barcelona, si pas evolucionë. Nga ka pas ti, kur ka luajnë me Barcelona, që kërë nëllë se ko. Sa Williamsin? Kush, Kunde? Po. Ja, Kunde është të tërë mirë. Si vjetë ka qenë... Kur ka luajnë me zveti Bilbao me Barcelona... Ka qenë litori ma në pozit vete ma i mirë. A mo, se ko shpicin, letë, se ko shpicin. Teo Hernandez. Nesër e shef Teo Hernandez, sa problem kam i nxirë Sponjës në fazën ofanzive. Sepse në gjdo top Teo Hernandez e kje sulmus kroho. Në gjdo top, e ko hopin e ma. Po, vaj, që dhe nëse jetë përpore, e kop të upin qaj tjetëri. Po, tash nëse. Nëse ti kure ki... Kure ki ata dylitor të tu. Të qamenin edhe mama vingën, se kjo je ka një shgruen, ata kur e ka në tubi. Je ke ti? Ja, të qamenin edhe mama vingën. Që shë patem një në kjo? Nga, nga. Ja, përte ka mama vingën, vi. Që shë patem një në kjo? Kjo qëqarito, a? Kjo kukurella. Kjo njëri kukurella, kjo qëqarito. Këtë e ato të... Dhe tjene që ka luaj njëri, ka luaj futbol. Jo, i pas ka servica, dajmë natë mirë, leci, po mbeqeni pas ka servica. E kam seriosisht, po flas qa kum po gjatë rrugës. Hernandez është lejtor në defanziv, nuk diskutoj që është i mirë. Po amë lehtë me që gjuhë dhe shpik me të tjera, se dhe jo amë allë është lejtor i shpit. Nëse e lëshën pozicionin... Faruk, në po flasim që Ameni, Kamavinga, kanë te moment që i posedojnë të upin, atëherë Jamal është probleme me përcjel në mbrojti. Nuk e kodë defanzivin të mënë qujë. Nuk e kodë defanzivin dhe këtu mundet me shkaktu probleme. Këtu jenë disa pika që na pishohëm. Pastaj... Edhe formacionet kanë dalim, është interesant që shkanë më ju, se është... Realisht një litorë ma shumë është Fronzan me së fushë. Morata s'ka të regu në i formë, ditash. Realisht, Williams, Jamal, me kvalitet edhe me lojë shumë alashë se Morata, Pedri ka posë një stabilitet mirë, po është gjëndu. Që që... Sëllëmi i Fronzë i Sponis prapë është jenë të këpumë si dhe mësë me... Me pyken, me qendrë. Amo, letë, prapë Morata ko eksperiencë si qendrë filmus. Nuk, po diskutujmë për eksperiencë. Jep gull, kur se pret kërkush. Dhe mund, piktyne e komtore që këmë potash, një prej qendrëve cila ljumë pozicion të vjetën edhe kore ullin, ta mund që shtu të është Morata. E kemi po atë gullën që ka thonë në faktë, e kemi po në gullën ndaj Kroacisë që ka thonë, dhe mund me një tëpë thelësi. Me gjithatë, nuk është në formën, pajtona që nuk është në atë formën matë mirë tina. Shë, Spanjën fitu se të kampionatit